Mirë më ramadhe, mirë se gjemë shikues të nderuar sërish të jemi bashkë, dhe të me emisionin e fundit për këtë vit më sakt, është kjo emisioni i 420 me radhë, dhe me thënë gjithsej jemi mjaft javë së bashku, mjaft të ëna dhe këtë ëne të fundit, ose emisionin provita, vendosëm që t'ja kushtojmë sektorit të shëndecis, por më sakt me dy përfaqësues të dy institucioneve më të rëndësishme të sektorit të shëndecis në studio sonde bashkë me ne, drejt për drejt e kemi zëvendës Ministrin e Shëndetësisë, zotin Asim Musa, dërimet e mija, mirë se erdhët në Provita. Edhe gjithashtu njën nga institucionet mjaftë relevante, ku gjithë shka, do me thënë, lidhet, mund të themi pse jo, edhe me qështjet materiale ose me të ollat, është këtu në studio bashkë me ne drejtori i fondit të sigurimit shëndetësor, zoti Orhan Ramadanin, dërimet e mija, dhe mirë se erdhët edhe për ju në Provita. Është fundi vitit, zakonisht programin ose më sakt Provita në këtë ko në studio fton ose trajtojmë temën për atë se qëfar u karakterizua sektori i shëndetësisë gjatë vitit 2018, duke filluar nga rrisit, reformat, problemet, të arriturat, sukseset dhe gjithsesi për dështimet për cilat mendoni se edhe ju vetë i keni detektuar. Zoti Musa, do filloja me ju. Kemi mjaft rrisin kohën e fundit në sektorin e shëndetësisë, po nga ana tjetër gjithashtu kemi atë shumë reforma dhe tashmë me vitet e tëra flitet për reforma, për ndryshime në sektorin e shëndetësisë dhe disi asnjëherë s'po përfundojnë dhe këtu kemi nga njëra anë mjek të dëshpruar, disa janë në regull, por kemi edhe pacient të dëshpruar në aspekt të marjes së shërbimeve mjekësore. Nga nga tjetër, me rëndësi është të themi se Ministria e Shëndetësisë është ajë institucioni cili mban logari para se gjithasht që tjenë të knaqur që të tria palet. Si do e kështë vërsuar ju fillimisht vitin 2018? Mirë mbrëma, përshëndetje ju, përshëndetje të shikuesit. Natyrisht që vetë jeta është e tillë që nuk mundet në një moment të themi që kemi zgjedhur problemet dhe këtu mbaron, nuk kemi më punë. Vazhdimisht kanë nevojë për ndryshime, për përmirësime të gjërave, me të vetëm qëllim që të ofrojmë shërbime më të mira, më cilësore për qytetarët. Ajo që e aktualizoi, që e karakterizoi vitin që po e mbyllim në shëndetësi, është tashmë të gjithë në edhim nevoja për mbajtjen gjithësisht pengimin e procesit të largimit kuadrëve shëndetësore nga vendi në vendet evropiane, me qëllim që të mbrojmë, të ndalojmë dhe që institucionit tona shëndetësore të vazhdojnë të punojnë me kapacitetet optimale cilët i posedojnë. Në regull? Në këtë drejtim, të gjithë jemi koshient që ka qenë edhe fokusimi i Ministrisë së Shëndetësisë, duke bërë përpjekje për rritjen e të ardhurave të personelit shëndetësor, duke parë si njërën nga kushtet kryesore e cila nxitë qëndrimin këtu, gjithësisht ikjen nga duke filluar nga pjesa e pare e këti viti me rritjen e të ardhurave shtesë kryesisht të mjekëve dhe specialistëve për punën që kryen shtesë në të procesit të tyre punës. Pastaj në pjesën tjetër të vitit duke rritur edhe rrogat fillimisht në 5%, pastaj përsëri në 5% dhe si që jeni të njohur në janar kemi një rritje 10% që të mjekve dhe 5% të gjithë punojësve tjerë në institucionit shëndetësore, jo vetëm shëndetësor. Se a janë të mjaftuesh me këto ose kjo rritje prej 10% e pagave, do ndalimi pakës më vonë, tani
Një qik naljemi tek gjithështu për qështjet materiale ose për të holat. Zëti Ramadani, gjdo spital, gjdo përfaqësues i spitalit, menaxhues i spitalit, po pse jo edhe mjekët edhe këtë disi, për gjdo të lashe në aspekt të mjeteve materiale drejtohen tek ju dhe në këtë kontekst nëse ju u ipni ose u andani bugjetin e caktuar të cilin ata e kanë kërkuar, gjithësësi se jeni për lavdrat, por ka raste kur ankohen se për shembull nuk kanë marrë bugjetin adekuat, ose të në mësak bugjetin e mjaftueshëm për të funksionuar një institucion shëndetësor. Në këtë kontekst, me ju do filloja konkretisht rreth bugjetit. E di se jeni në bisedime si, për po thuaj se me gjitha klinikat, ose me gjitha menagjerët e institucioneve shëndetësore publike, çfarë është ajo që ju do kishi dashur të theksoni për fillim të emisionit rreth bugjetit? Për fillim të emisionit, një sfari falemderoj për mikpritje. Njëkohësisht duhet të tregoj se fondi për sigurim shëndetësor, bisedimet të cilët i kemi pas me 110 institucione shëndetësore shtetërore, i kemi kry, dhe normalisht se dini se fondi për sigurim shëndetësor është blerës i shërbimeve, se të gjithë organizatat janë shërbys. Këtu është një halk në një farforme, gjithmonë punët kryesore lidhen aspektin material, mirë po nuk është vetëm aspektin material, ka edhe shumë aspekte tjera të cilët du të mund të ndikojnë në kualitetin e shërbimeve të cilët i japin spitalet, po si do që tjetë në gjithmon me përgjithësi mund të them se gjithmon kemi pas prioritete dhe të gjithë klinikat ose spitalet e përgjithshme të cilët kanë përnuar dhe kanë realizuar, gjithmonë i kemi pas parasysh dhe i kemi stimuluar për arsye se motivimi i vetëm i menaxherëve edhe spitaleve është në qoftë se marrin mjete shtesë si cilin vit që të rritet bugjeti. Me përgjithësi më të madhe them se kjo është viti 4 që në një farforme që jeni drejtor po, edhe një kosisht marrë pjesë në bisedime, jo vetëm marrë pjesë, po faktikisht edhe i u theqi bisedimet, gjithmonë kemi rritë bugjetin dhe mund të them një numër që në fakt, për fat të keq, mund të them se edhe nuk e marrim atë benefit. Për ta 3 vitet e fundit, bugjeti i spitaleve në fakt dhe klinikave, mesatarisht është rritë për 25-27%. Që do më thanë që se shifni në retrospektiv, është kogja një pjesë e madhe e mjeteve. Duhet të informoj se s'pari herë si mjetë, bugjeti i fondit sigurimit shëndetësor është parafërsisht 500 milion euro ose 30 miliard e 700 milion denar. Është e mjaftueshëm ky bugjet për të funksionuar edhe ju si fond, po edhe për të dalë ndihmë gjitha institucioneve publike që thatë se janë 110. Po. Asnjëherë në shëndetësi nuk janë mjetet mjaftueshme. Për arsye se nëse vetëm lejoni ta bëj një komparacion, të themi në Sloveni ka prafërsisht banor qaqë sa ka edhe në Macedoni. Mirë po ata e kanë 6 herë, bugjetin e kanë matë madhë se ka Macedonia. Po a e kanë kualitetin 6 herë, sigurisht se nuk e kanë. Duhet të themë se gjithmonë mungojnë mjete, mirë po duhet edhe këtë të ceki se në përgjithësi prej të gjithë mjeteve të cilët ne në bazë të kontributeve, dhe transfereve të cilët fondi i pranon, 98.5% u japim klinikave, spitaleve dhe të gjithë ata të cilët në një farforme ne edhe investojmë edhe blejmë shërbime mjekësore. Zakonisht nëse nuk gaboj, po thuaj se çdo klinike përfundon vitin me borxhe ndaj disa ndërmarrjeve kështu me radhë, ose thënë më saktë, ja arrin disi qëllimin dhe regulojnë këtë qështje, po me gjithat borgje disi duke të shpesherin dikmon ose ua falë qofshin ndërmarit apo me ndërmjesimin e ju, apo edhe ministris, dhe kështu në këtë kontekst si vjetë pat nevoj që do një kliniket ja falë një borgje apo jo, ose ti ndihmoni që... Në fakt, fondit gjithmon ka parasysh, duhet të cekë dhe këtë, se vitin 2018 vetëm një spital ka pas gjirologari në blokume, është spitali Ohrit, për ndryshe në 3 vjetë fundit nuk ka pas asë një spital që
pacientin bllokuar. Do me thonë, ne nuk mund t'ju falim borxhet, se borxhet nuk janë drejt fondit. Po disi ti ndihmoni apo? Po gjithmonë e kemi parasysh, për arsye se në qoftë se një institucion shëndetësor nuk ka mjetet mjaftueshme, normalisht edhe nuk mund të jep cilësinë e duhur ndaj siguruesve tonë në fakt pacientëve. Do vazhdojmë me juve, 10% pagat më të mëdha për mjekët dhe personelin mjekësor, por për motrat për këto më duket nëse nuk gaboj është 5%. Është bërë ndonjë dallim ose jo. Apo ashtu e keni? Jo, nuk është bërë dallim, por gjithmonë shkohet me prioritet aty ku ka nevojë më shumëti, aty ku ndihet më shumëti, aty edhe të intervenohet fillimisht. Duke pas parasysh që kuadri mjekësor është bartës i funksioneve dhe shërbimeve në institucionet shëndetësore. Një dhe dyta, duke pas parasysh që mjekët specialist duhet shumë kohë për ta krijuar dhe për të krijuar një mjek specialist, pikërisht aty duhet pasur edhe duhet kushtuar edhe kujdesi në radhë të parë për me i mbajt ato dhe me i vlerësu punën e tyre. Kjo është arsyeja pse rritja ishte më shumëti te mjekët. Rregull. Sepse aty u ndje fillimisht edhe mungesën. Prandaj u bën gjë tillë, por kjo nuk do të thotë që në të ardhmen anash u la personalit tjetër, siç potencova edhe pak më lart, vjon rritja e pagave edhe të personalit tjetër shëndetësor, infermierëve dhe personalit tjetër. Kështu që paralelisht, më thonë, në vazhdimësi nga dalë, jo atë sa është nevoja, por me kujdes të vazhdueshëm do të kemi rritje. Përveç rritjes së pagave, që pjesa dërmuese e mjekëve përshëndesin, s'ka diskutim, problem në vete është edhe dalje shumë mjekëve specialist, subspecialist në penzion, dhe nga në tjetër mungesa e kuadrit. Keni ndonjë projekt të planifikuar për të rregulluar këtë çështje apo? Po. Se jo vetëm me paga mund t'i mbani mjekët, po edhe me kushte për punë, aparaturë sofistikuar, mundësi për të pasur ku të specializojnë, të subspecializojnë, e kështu me ratë. Po, do më thënë, për ti e kuadrit shëndetësor, është në vazhdimësi, dalja në pension, hikja ndë një mjeku, është procesi cili rrëdhë vazhdimisht, por ky proces i shoqëruar me ikjen, me largimin nga vendi, do thënë, u bë aktual dhe alarmus, dhe pikërisht kjo ishte arsyeja pse u përqendruam në rritjen e pagave. Natyrisht që duke pasur parasysh gjendjen në cilën ndodhemi, do të bërë edhe planet dhe projekte se si me e ngadalësu këtë proces që mos vim në situatë që mos kemi mjek në numër të duhur, që mos mbyllim repartë ose shërbime të ndryshme. Këtë kishte parasysh Ministria për Shëndetësi, prandaj si vjet ka bërë një numër rekord në radhë parë të punësimeve në shëndetësi. Unë mund të them se për këtë 6 mujor që jam si zëvendës minister, janë dikund 1100-1200 punësime, nga ato janë 285 shqiptar. 1200-285. Janë gjithsej edhe me kontratë në vepër, do të them, po kurse me punësime. Në disa përqind po i bie kjo? Jo, vetëm pak, që mos kemi dilema ose. Numri i përgjithshëm i të punësuarve në kohë të pacaktuar është 720 disa. Prej tyre janë 285 shqiptar. Është diku nga 30%. Dhe me thënë, i keni si pas jush, është përfacimi adekuat dhe i drejt. Në aspekt të punësimeve, se e dini se edhe shpesh dhe shumë heru do disa konkurse, zotin Musa, ndërprejnë mu përshka këtë kësaj qështje. E dini edhe vetë se dhe ju vetë e thatë në emisionin e fundit, edhe të parë kur ishit në Provita, se i keni ndërprejnë disa konkurse se... Po, s'keni qenë të knaqër me përfacimin. Po, nuk ishim të knaqër me përfacimin adekuat dhe duke aktualizu këtë problem, arritëm në një qëndrim që të kriot një ekip negocius, i cili dhe të shqyrtoj gjendjen momentale në institucionin për kacë, ku
ku bëhet punësimi i kuadrëve dhe në bazë të nevojave profesionale dhe duke pas parasysh edhe nevojat dhe përfaqësimin adekuat të etnive është bërë në ndarja e parafaqësisht e vendeve dhe profilëve dhe në këtë drejtim pas asaj periudhe kemi rezultate relativisht të kënaqshme në përfaqësimin. Si qëndron puna me punësimin në fondin e sigurimit shëndetësor? Është e vërtet që më t'i ko s'kam qenë dhe nuk e di si është gjendja. Si do e këshit komentuar ju? Keni bërë që mos që të kemi përfaqësim drejt dhe adekuat ashtu si që në takon dhe ashtu si që duhet ta ndani njëse? Në kohën kërë erdha une, dikundi përfaqësimi ishte 13%. Tash me kënaqësi mund të them se vetëm për arsye se kryesisht janë punësuar kësim në vitin 2018, janë punësime të reja, 53 punësime, faktikisht tash është të cilët janë shqiptar, arrinë dikundi 19.3%. Normalisht, se ka vend e ndë, po duhet të them se është në rrugë të mbarë. Janë edhe në ndonjë vend kyqe, ose me përgjithësi, apo janë thjesht në për me gjithë se gjdo vend pune ka, apo jo... Efektin e vetë dhe rëmësin e vetë, po sa në vendet kyqe dhe aty ku vendosën shumë qka për shemë mund kemi. Fondi sigurimit shëndetësor ka 30 njësi në Maqedoni, prej aty në 30 njësive, 6 njësi janë drejtor shqiptar, prej 9 drejtorve të sektorit, 3 drejtor janë shqiptar, një kosisht edhe shumë vendet të cilët janë me lëndësi edhe kemi edhe këshiltar edhe utheqës sektorve, që në fakt mund të them lirisht, se me këtë tendencë edhe në qëtë se edhe du të jetë përfaqësimi edhe adekuat edhe kualitativ. Shpresoj të jetë kështu dhe këtë pyetje me qëllim u aparashtrove nga se në emisionin e fundit, kër ishte doktor Ilir Hasani, kishim edhe shikues, por gjithësi edhe aji e ndau mendimin se aty ku mungojnë përgjegjës të disa sektore, ose drejtor të themi, se jo të gjithë apo jo mund bëhen drejtor shqiptar në për institucionit, nga se shpesher duhet apo jo të kemi edhe në vendet tjera, dhe me thënë kemi reparte në për klinike e kështu me ratë, mungon dora e ndihmës, ashtu u shprehet, edhe shikusit edhe këtë. A është e vërtet se aty ku mungon ndo një përfaqësues ose ndo një drejtor, ndo një përgjegjës i repartit apo i ndo një drejtorie në një funksion pakës më të lartë, të punësuarit aty që janë shqiptar nuk kanë ndim qoftë në dërgimin e tyre në specializime ose thënë më saktë, ndihen si... Pyetjen e keni për ministrin apo për ministrin, po nëse edhe ju keni në këtë drejtim të shtoni diçka, pse jo? O bën zot ministri vetë për dëgjim. Sa i takon sa gjithmonë ne kemi parasysh. Se tani sa ku nuk prek dora e një përgjesi shqiptar aty të punësuarit shqiptar ndihen pakës më të neglizhuar ose të mësaktë. Normalisht se na gjithmonë ne kemi parasysh për arsye se jo rastisht edhe do të jetë edhe përfaqësimi adekuat. Me vetë faktin se edhe njërësit, sigurusit tanë, që kërkojnë di, normalisht ndryshe është kur duhet gjuhën e vetë, njëriun e vetë, po gjithmonë në si fond të kemi atë parasysh edhe lirish mund të themi se ajo është edhe njëna prej prioriteteve të menaxhimit tim, duhet të theksoj se në fond drejtorët e sektorve, drejtori për mardhanje dërkomtare dhe sigurim i ashtetit është shqiptar, drejtori për resursit njërzore, gjithështu është shqiptar, drejtori kontabilitetit dhe financeve është shqiptar, që kur ka martë, unë e vetëm njeni për e këtë në ka qenë shqiptar. Do me thamë, gjithmonë dhe zëtën edhe ajo është stimuli të në një farë forme të ndjehen qytetarët se janë të barabartë, të kemë njerës kujtë mund të i drejtohen, ka njërës për e kujtë mund të kërkojnë ndim, një kosisht, normalisht se nuk do me thanë se duhet gjithmonë të kërkojnë ndim, në qofë se vetë sistemi funksionat, po edhe në qofë se ka nevoj, po në qofë se edhe ka nevoj, ne mund të them lirisht, dhe unë si drejtor, jam 24 orë i kapshëm, për gjdo këndë që ka problem në fondin për sigurim shëndetësor, që të jemi në ndihmesë. Dhe vendës midjet së tërë, sa keni ju vërrejtje të këti dhe ose thënë më saktë, i keni këto informacione se jo? Natërishë që po. Po. Sigurisht që ka problemet. Po. Ka.
dhe ne ndeshemi me to. Po si qëta edhe drejtorin, ajo është edhe dëtyra jo, në obligimi më prandaj dhe jemi emru në pozicionet tila, që t'i shmangim dhe t'i kalëm situatat e tila, të përmisojmë edhe përfaqësimin adekuat në institucionit përkatëse, edhe avancimin në kuptimin vertikal, profesional, po edhe si sta përsëri të që të drejtonin që të ndjen, të punësuarit të ndjen të rehaqen dhe të barabart me të si gjithë tjerë, por që ka problemet natyres të, po ka. Të nisim edhe tek një risi tjetër. Ministria Shëndetësisë vendosi që të gjenë një zgjidhje tjetër ose të realizoj një projekt për cilin ose të ashtu quajtur ambulanca mobile, nga se edhim problemin aktual. Jo të gjithë qytetarët, edhepse motoja e Ministrisë e Shëndetësisë, po edhe mbarë organizatës botërore të shëndetësisë, se çdo qytetar, çdo banor i një vendi duhet ketë më afër dhe qasje të këshërbimet mjekësore. Dhe duke marë për asysh faktin se në vendet rurale, sidomos tani në stinën e Dimrit, është vështirë të qarkullohet dhe të miren këto, e aqë më të për kërë dim se dhe ato ambulancët të cilat tashmë ekzistojnë si objekt të radhëherë funksionon, keni vendosë që të realizoni një projekt për me ambulanca mobile. Po. Si do funksionon kjo dhe a mendoni se doja dilni që spakut, nëse jo t'i zgjidhni, t'i zbusni problemet e banorëve, sidomos të fshatrave rurale, dhe këtu kur jemi që të mos haroj pastaj zëvendës minister për problemet që i kanë banorët e fshatit e Likovës. Ata si që tanë, nuk kanë as laboratoria ty, e kështu mëna. A do i vizitojmë një dit dhe do i shofim se në qëfar kushte funksionon. Po, atërës të përgjigjëm me pyetjen e dytë të fundit, që të pasaj të vazhdojmë me tjetër. Për banorët e komunës Likovës, mundëm të japë një lajmë të mirë, e kemi kompletuar të gjithë dokumentacionit dhe të gjithë kushtet që stacioni shëndetësor të transformohet në shtëpi shëndeti, e kohën që kur erdha, unë në vazhdimësi me intenzitet kemi punuar për të plotësuar ato kushte, një ndërta ishte edhe punësimi i 7-8 vetave, pa të cilat nuk mund të funksionojë një shtëpi shëndeti. Objekti është i renovuar, të gjithë dokumentacioni është i gatshëm, ka qenë edhe komisioni adekuat për verifikimin në vendngjarje, kështu që kanë ngelur tash vetëm zyrtarisht të shkojmë. A do thotë kjo se e promovuat sonde në provita këtë çështje? Po, me që na pyetët... Ju pyet se i di problemet dhe halet e banorve dhe qytetarve. Kemi në plan edhe një autoambulancë, njërë nga ato autoambulancët cilët Ministria Shëndetësisë së shpejti do të furnizohet dhe të vendojnë në shërbim. Një autoambulancë me ndëm të ndajnë të shpia shëndetit e sa bëformuar për banorët e komunës e Likovës. Kështu që mendoj që me vetë faktin që do të kryohet dhe transferohet në shtëpi shëndetit, do të rritën edhe mundësit për të ofruar shërbime edhe më të mira. Spakut për ato që janë dhe i takojnë fushës mjekësis primare, apo jo, gjithsesi. Kusë se përket pyetjes tjetër, që në fillim të parë... Po, në vendet rurale është problem në vete, po. Naturisht që problemi si që cekem edhe më parë, me ikjen e personelit mjekësorë, fillimisht filloj të ndjetë në për pjeset rurale, se edhe pa qenë aktual këj proces... Kishte munges, definitivisht, ekzistojnë godinat, ekzistojnë ambulancat, ne tentojmë të punojmë në kushe më të mira, në qytet më të mirë, në spitale, në qytet. Kështu që vazhdimisht kemi ka pas problemet tila, kuse me procesin e largimit të mjekve u potencua edhe më shumë. Edhe në këtë rëdim, pra kjo ideja është që të ofrohet edhe atyre njëzve shërbime shëndetësore, duke mos pasur mundësim që të kemi mjek permanent me orarët saktuar si në vendet tjera urbane. Ne keni gjetë këtë zhidhje, po? Po, kemi gjetë një zhidhje e cila varësisht nga numri i banorëve dhe varësisht nga lokaliteti, do të krye shërbime njëherë, dyherë ose treherë në javë, në disa orë në vendbanimin e caktuar, dhe të një mjek, disa infermjere që do të vizitojnë banorët dhe do të ofrojnë shërbim për katës. Zoti Musa, ne do vazhdojmë me ju
Po, deri sa jemi tek shërbimet sa më afër qytetarëve, të shkojmë tani me ilaçet. Do të Ramadani, do them se sinqerisht kemi vërejtje. Se në këtë kohë, po që se tani shkojmë në barnatoret e vendit, pa marë parasysh se në cilin barnatore, qoftin ato qytetit, apo ato në lagjet e ndryshme, fshatra, nuk do kemi ilaçet me kuot, ose me ato që shkojnë në listën pozitive dhe tani nuk e dim problemin kosh, ju thoni se ka ilaçe të distribuara aqë sa kanë nevoj, nga ana tjetër, qytetarët ankohen se nuk mund të marin ilaçet e tyre me listën pozitive dhe se duhet presim pas njëshit, ose sën më sak, deri më 15 mund të marish edhe antibiotike edhe ilaçet e tjera dhe pastaj prej 15 deri me njëshin, muaj të ardhshëm, nëse duash ilaçe do duhet të paguash. Edhe pastaj ato të mjetet nuk të rekomendohen. Është vërtet se ka vërtetje se mungojnë disa barna veçanërisht në fund të muajit, por në përgjithësi duhet të theksoj se gjithmonë fondi për sigurim shëndetësore ka pas parasysh këtë si problem dhe për çdo vjet në minimum prej 5-6% kemi rrit kvotat e barnatoreve, të cilet faktikisht janë të lidhura me fondin për sigurim shëndetësor. Mirë po, qytetarët jo gjithherë mund të jenë të kënaqur, për arsye se shpesh ndodhë që të brejnë prej një barnatore në barnatoren tjetër, ku në fakt mund të them se, si mbas analizave të cilet na i kemi bë, sigurisht ekziston një defekt për fat të keq që jemi të punu, po edhe besoj se edhe me edini se dje promovum faktikisht metodologjinë e re për ndarjen e kvotave, ku një kohësisht edhe për çdo barnatore, edini në Maqedoni ka 778 barnatore të cilët kanë kontrat me fondin, për vitin 2018 buxheti ka qenë 2.900.000.000, kurse për vitin 2019 do të ketë plus 120 milion denar, minimum, do të thamë dikundi plus 2 milion euro. Jemi të vetëdijshëm se... A patët mos i të detektoni ku është problemi, se ju po thoni ilaçe ka, ju i distribuoni, ju i jepni, do të thonë, atë sa mendoni se ka, nëse në rregull, atë sa ka nevojë, po nga ana tjetër, a mos vallë këtu farmacit po bojnë ndonjë... Nuk mund të... Se është e vërtetë edhe qëndrojmë pa pasaj se tani po shkojmë banatore. Të marr përgjegjësinë të them se të ilaçeve nuk i gjejmë me recetë. Nuk mund të jap se edhe pozicionin të cilin e kam nuk më lejon atë komoditet të them se farmacit po bën se për arsye se nëse themi ashtu diçka, duhet me pas edhe argument. Ne keni inspektorë. Mirë po. Po. Mirë po, është një është e vërtetë që numri i recetave çdo vjet rritet prej 5 deri në 7%. Mjetet të cilët fondi i alokon për barna, gjithashtu rritet për 5-6%. Besoj se edhe shumë njerëz kanë edhe barnatore në përshtëpje, se mendojnë se në qofse nuk e marrin me një shumë dyshin... Mendojnë si rezervë. Po, në qofse nuk e marrin dhe një shumë dyshin... Kanda e përta ma e keni detektuar problemin. Mi po, e dini se fondi ka marrë një aktivitet që në fakt në një performën në të ardhmen, brenda 2 viteve, 3 maksimum, ku do të dihet çdo person, çdo i siguruar, se çfarë ilaçe, ku i ka marrë, edhe njëkohësisht, atëherë do të mund të jetë edhe kontrola online. Tani ne kontrolet i bëjmë një muaj, mbas të kryhen faktikisht kur ne i dorëzojmë recetat, edhe mbas të asaj ne i kryhen, që edhe normalisht kontrolet mobile... Shpesoj, mbas e pas keni filluar të realizoni një projekt, dhe do e shqinje edhe të qështë se është problem në vete, besoni. Absolut, absolut. Nuk është vetëm t'ju... Edhe ne jemi të vetëdijshëm, edhe jemi besoni, jemi duke punuar që të mund të zgjedhim mënyrën edhe formën më të mirë që qytetarët brenda mundësive kur të duan të shkojnë, besoj se edhe mbas aktiviteteve të cilat ne kemi, ndoshta edhe kuotat nuk do të ekzistojnë. Zoti Musa, kthehemi tek ju me investimet. E dim se është e vërtetë se gjithnjë ministria e shëndetësisë pajiset me aparatur të sofistikuar, mundohet spaku bast kërkesave të drejtoreve të klinikave ose përgjegjësve të klinikave, në bast të asaj se çfarë u mungon, ju çdo herë keni qenë transparent, themi ju kur është në pyetje Ministria e Shëndetësisë, që nëse eventualisht
kanë mungesë të aparaturës të drejtohen dhe kështu në këtë drejtim të furnizohen me aparaturën e nevojshme. Keni ju çfarë të thoni në këtë drejtim dhe sa kjo aparaturë tashmë veç akoma është e sofistikuar apo kemi qalojmë në këtë drejtim? Po, tani krahas shtytës së parë, për cilën folëm pak më parë, në shëndetësi pra të mjekëve dhe personelit shëndetësor, kujdesit ndaj tyre, shtylla tjetër është të shërbime shëndetësore e përbën edhe pajisja, aparatura me cilën ato punojnë gjithësisht i ofrojnë shërbimet e tyre. Edhe në këtë drejtim, Ministria e Shëndetësisë edhe si vjet ka bërë investime, por gjithmonë jo atë sa kanë nevojë dhe sa duhet. Edhe sa kërkojnë, apo jo? Edhe sa sa kanë nevojë dhe sa duhet, por duke mos e lënë anash edhe këtë pjesë të shëndetësisë, mund të cekë fjala vjen, është në tenderim e sipër pajisja me 8 mamograf për institucionet dhe në të cilat është më se e nevojshme dhe cilat kanë bërë kërkesë për pajisje me aparaturë të tillë. Në të përmend këtu spitalin e Kumanovës, cili po është vazhdimisht edhe në opinion është cekur se ka një nevoj imediate për pajisje me një aparaturë të tillë, gjithësisht renovimin e aparaturës. Kemi do të një aparaturë të tillë, do të kemi pas spitalit Kumanovës, spitalit Manastirit, spitalit Strugës, i Kërçovës dhe kështu me radhë. Pastaj po ashtu jemi në përfundim të procesit të ndërimit edhe për aparaturë të rentgenit, sidomos 4 të tillë në shtëpinë e shëndetit në Shkup, në poliklinika të ndryshme ku nevoja për rinovimin e aparaturës ishte mëse domosdoshme. Mundëm të them tani jo që jam nga Struga, po ju jeni sonte këtu për t'i treguar ato të arriturat që ju mendoni se i keni realizuar dhe nga ana tjetër problemet me cilat po përballeni dhe i keni zgjidhur apo jo dhe normal pastaj më vonë edhe për fundim e sipër procedura për vendosin e një të cishë blerin e një kompjuterit tomografik për spitalin e përgjishim të Strukë. Ishte koha e fundet që spitalin e përgjishim të Strukë të pajiset me kompjuterit tomografik, duke pasur parasysh shërbimet, nivelin dhe sasin e shërbimet që ofron e i spital qytetarve të Strukës dhe më gjerë. Që vëmë e Kërçovë me spitalin e Kërçovës, zëvendës ministrës, disa herë është paralajmëruar promovimi, është promovuar se do hapet, me të vërtet, aty janë shumë keqë. Për spitalin e Kërçovës, aqë sa mund të flasë unë, di që ka hyrë, janë darë para mjete për fazën e dytë të ndërtimit të spitalit. Ende që në kemi të faza e dytë. Po, kështu që është në proces dhe si për tenderimi i investuosit, i kontraktuosit i cilin të kryjë fazën e dytë të ndërtimit të spitalit. Me ju do vazhdojmë, zoti Musa, me dislocimin e qendrës e klinikave në Tereza, ku kemi mbri si edhe qëfar të bëjnë klinikat derisat, apo jo, të kemi pacientin e parë në atë projekt, akoma të lënë vetëm në letër. Për juve, do të një drejtër, kartelat elektronike, nuk i kemi, a do zavendësohen ajo, apo si do funksionojnë më të tjerë? Në sajtë akum, dini se kartelave elektronike, prafërsisht, dheri në vitin 2021, u kalën në afati, prafërsisht se kanë pas afat 5 vjeqarë. Dhe kartelat e fundit i kemi bënë 2016, 126.000 kartela, mirë po, i tregova. Kemi nevoj për to, Për arsye se tash është e rregullube me terminin tim, ku në fakt edhe sigurimi im, ku mjeku hynë në portal, në fakt me numrin AM,
të personit dhe një kosisht aty janë të gjithë të dhanët, a ka sigurim, deri kur vlenë sigurim e kështu me radhë. Pa të që thash elementet që në të ardhmen, faktikisht do tjetë një kartel shëndetësore që do të dihen të gjithë aktivitetit që i banë një sigurusi jonë, edhe sa i kushton ati dhe cili mjek, qëfar shërbime ka bo, ajo është një projekt në të cilin faktikisht si mjet janë da edhe mjetit në prafërsisht 2 milion euro, që në fakt në të ardhme të jetë sistemi integruar shëndetësor. Do shtë do të nga duhen prap kartele, pa nuk do të janë kartele të cilet të them kushtimisht ishim vetëm një pjesë, një pjesë që kanë luajtur rolin absolut, absolut. Madje më merr mendja ashtu siç ka qenë para par dikur moti, kur i kemi promovuar para ca e ca viteve, me fotografi, me kredi se do jetë. Po ende nuk e kemi, po ende nuk po. Qëllimi ka qenë aty ti, po. Ku në fakt të gjithë të dhënat, jo vetëm diagnostik, edhe diagnostifikimi që edhe historiati kur ka qenë në spital, çfarë bën në shkollë, por thanë anamnezë. Shpresojmë se atëherë do të jetë në një farë forme fondit shëndetësor do të mund të përcjell edhe çdo qytetar. Se dini, në Maqedoni fondit shëndetësor në fakt sigurimi është social. Dikush pagun 30.000 dinar kushtimisht, dikush nuk pagun as pak pagun Ministria e Shëndetësisë për personat të cilet nuk janë të siguruar, po e drejta është e barabar, po marë parasysh se kusht edhe qka duhet. Duhet të theksoj për shemëm në shërimin ja shtetit. Ekzistojnë edhe jo rral shërimit që në fakt në shtetet të jashtme mund të kushtojnë prej 10-150.000 euro, ku participimi është vetëm 200 euro. Që në fakt dikush mund tjetë edhe i pa punë. Por ja që mund të trajtohet jashtë, por se cilë është procedura, do ndalemi me vonë se është një problem në veti, besoj se nuk do e anashkallojmë këtë qështje, se do doja dhe me thonë zakonisht për cilat diagnoza më te për dërgojnë pacientët tanë jashtë, si funksiononi qëtë kjo, dhe në fakt sa kemi drejta, kemi numër të limituar që të dërgojmë, dhe me thonë, ne si vend në vendet e tjera, ose kjo në varët edhe prej bugjetit, po mund përgjigjeni tani, që pasaj të vazhdojmë me investimet dhe... Se të konë në shërimit të jashtetit, ekziston një procedur, procedur asë pari është që një klinik ku trajtohet pacienti, duhet të japin mendim konziliar, tre mjek, bashkë me drejtorin, se janë shterë mundësit për shërim mrenda në atë klinika. Preja, në atë moment fillon procedura në tëne, në Fondin për Sigurim në Shëndetësor, ku egzistojnë dy komisione, komisioni shkallës parë dhe shkallës së dytë, ku normalisht edhe sekretariatet të cilet kryjnë punën e vetë. Në princip ne nuk kemi numër të kufizuar, por se cili pacient, i cili në faktikisht zhdoj siguruës, i cili plotëson kushtet, në fakt janë shterë mundësit për shërim vrendën në Maqedoni, mund të delë varsisht prej spitaleve të cilët ne ofrojnë mundësit që të mund të pranojnë atë pacientë. Kemi edhe një variant tjetër ose një mënyrë tjetër kur ekspertët nga vendet e UE vinë... Po, tash është e vërtet, edhe kjo që në një farë forme, është një kosisht ka edhe aspektin edukativ dhe trajtimin pacientit, jo edukativ për mjekët, një kosisht, dhe trajtimi i pacientët pasin nuk duhet të shkojnë jashtetit në Gjermani, në Austri, në Turqi, ku faktikisht edhe familjarët janë në gjendje të kontaktojnë ma shpesh, edhe një kosisht edhe nuk kanë edhe shpenzime, që benefiti është i dy anshëm, mos të theme dhe ndoshtë edhe më shumë, për arsye edhe se edhe shpenzimet për të operacionit gjithmonë janë më të vogla në krahasim me ato që duhet të dalin nga shtetit. Rregull, nëse eventualisht kemi çfarë të shtomi në këtë drejtim, do të ndalemi pastaj, shohim. Doktor Musa, jeni zëvendës ministër dhe besoj se edhe ju keni hise në marrjen e vendimeve, sidomos kur kemi të bëjmë me investimet, riparimet e godinave të spitaleve, klinikave, kështu me radha. E aqë më te për tani, do doja dhe me thënë, na jipë një disa informacione rreth projekti tashmë
si që thash, vitet të tëra po flitet e për dislocimin e qendrës klinikave nën Tereza, shpeshe lokacioni vendoset pas taj tërhiqet, tash si duket prap është vendosur që në vend tjetër të ndërtohet dhe nga ana tjetër shumë drejtor nuk din se të fillojnë me riparimin e këtyre godinave, derisa presin, do me thonë, se edhe 6-7 vite, nëse nuk gaboj, është paralajmëruar pacienti i parë, kur do të ndërtohet godina ose kompleksi klinikave në Tereza. Çfarë është sugjerimi juaj në adresë të menaxherëve të klinikave? Ti riparojnë, ti rikonstruojnë ato ndërtesa ku janë ato klinika, apo të presim dislocimin e qendrës së klinikave? Si do e kishit komentuar ju këtë çështje? Absolutisht. Se pritet shumë kohë po presim. Se cili në bazë të mjetëve që disponon dhe aftësive menaxhuese duhet edhe këtë pjesë, edhe këtë shtyllë të tretë, ta them, të shëndetësisë ta zhvilloj paralelisht me tjerat. Për dy tjerat folëm pak më përpara. Edhe pse ka vetëm në mënyrë simbolike aparaturat të cilët i kanë plan Ministria e Shëndetësisë të furnizoj institucionet shëndetësore këtë vit, ato janë akoma më shumë, por edhe riparimi, rikonstruimi, gjithsesi ndërtimi i edhe i spitaleve të reja. Siç përmendni ju në qendrën klinike në Tereza, unë mund të them përsëri me kënaqësi që arritëm të fusim spakti fillimisht në buxhetin e vitit 2019 procedurat fillestare për nisjen e proceseve për ndërtimin e spitalit të ri në Struk. Po ashtu, tani do të përgjigjem pyetjes tuaj, e cila është aktuale dhe mjaft e diskutuar ditëve të fundit dhe muajve të fundit për dislokimi i qendrës spitalore universitare në Nëna Tereza, duke pas parasysh që objektet në cilët kryen shërbimet janë të amortizuara, janë objektet të fillim viteve të shekullit të kaluar, dhe si nga mesi viteve, nga mesi viteve të shekullit të kaluar, por jo vetëm ajo, të gjithë e dim, sidomos qytetarët e Shkupit, pacientët cilët kanë pas nevojë të shërbehen në qendrën klinike, se me çfarë vështirësisht hyet ka qasje në qendrën klinike, komunikacioni është i stërngarkuar. Parkingu problem vete, besoj se do e këtheni se ishte, do me thonë, ideja që të këtheni ju prapë si ministri, po më stumbim ko. Qështë e në veti, po duke pasur parasysh të gjitha këto, edhe ideja e më përpashme për ndërtimin, dhe projekti për ndërtimin e një qendre klinike të re në atë lokacion, pikërisht për këto arsye edhe u anullua, edhe pse ishim bërë kontratë dhe marveshje me donator dhe sponsorus të ndryshëm edhe nga jashtë, por me që u pa arsyeshme që nuk ishte zgjedhje komplete e çështës të qendrës klinike universitare, për shkak të komunikacionit që theksuam, tani ka ide, disa ide të ndryshme, dhe të cilet janë në faza të ashtu qytëra feasibility studime, janë dy opcione aktualisht, një është një lokacion në komunë në Gjoqe Petrovi, dhe një tjetër është në komunë e Petrovecit. Aktualisht janë duke u shqyrtuar për parësit e njërët. Dirisa shqyrtuon këto, do me thënë, qëfar ju sugjeroni drejtuesve të qatyre klinikave cilat i kemi tani? Ta riparojnë atë kliniku, punojnë, apo... Sigurisht që në bas të mundësive, materialet që kanë, duhet të përmisojnë kushtet, jo vetëm me aparaturë dhe me personel, po edhe me ambientin, hapsirat në cilat punohet. Se nuk mund tjetë shërbimi i plot dhe cilësor, në qofë se punon në kushtet dhe ambient hapsinor jo adekuat. Tani dojë lë, më fani, që të dyve, që dhe me thënë nga këndvështimi juaj të nënvizoni që ka mendoni se u shënua si një sukses, dirisa ju jeni drejtues në këto dy institucione, dhe nga nga tjetër planet për vitin e aftë. Se minutat po ikin shpejt, kështu që unë nuk do besojsh që keni do shta
diçka që ju mendoni se është më me rëndësi, mund të urdhëroni ju. Që mos ti anashkaloj çështjet për cilat ju mendoni. Me kënaqësi dhe me krenari dhe ta them që si asnjëherë më parë në këtë vit, sidomos në periudhën që unë jam zëvendës ministër, jo vetëm me meritin tim, por ja që unë ndodhem në atë pozicion, domethënë janë bërë punësime si asnjëherë më parë të shqiptarëve në për institucionet shëndetësore. Fjala vjen vetëm me të tokë është në përmbyllje procesi i sa do kemi atë punësimit 119 punëtorë shëndetësor me vendimin me kohë të pacaktuar dhe dikund udhaleja për këto punësime 119 është çështje diskutabile. Ishte çështje teknike, ishte çështje teknike, nuk ishte problem tjetër. Do me thënë, do i plotësoni kërkesat për numrin e të punësuarve, atë sa ka nevoj shpitali klinike dhe dovës. Drejtori, atë është bërë edhe pëlqimi, 119 me kohë të pacaktuar dhe 30 të tjerë me kontratë në vepër. Si asë njerë më parë, do me thënë, kjo është dikun 20-30% e të punësuarve. E njëta gjë ka ndohë, da vjen edhe në shpitalin e Strugës, nga 280-290 të punësuarve, se ka në gjithset, janë kontraktuar 64 vende pune, ka cilat 25 janë aktualisht në përmbyllje procesi i konkurimit, cilat së shpeti të marrin vendim. Kemi, po ashtu për e të parë edhe, kemi thyër barierat, themi, në spitalin e Eshtrave. Aktualisht kemi 10 punonjës me kontratë në vepër, një mjek ortoped i cili ka filluar punën dhe një tjetër i cili është në proces të marrjes së vendimit. Për herë të parë në spitalin e qytetit në Ohër kemi 7 shqiptarë të punësuar, në Prilep 5 dhe kështu me radhë. Kështu që kjo është e arritura më e madhe me cilën... Me cilën me ndoni se e keni shënuar vitin 2018, normal, derisa jeni këtu, se duke të esë një vit të plot, nuk keni 6 muaj sa i ka. 6 muaj, po. Ju me qëfar... Ne... Do e kështë shënuar si sukses, që pas taj shkurtimisht... Në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë, jemi të punur se i takon listës pozitive të barnave, e dini se liste pozitive e barnave nuk është nëruar më shumë se 10 vjetë. Në atë list ka duhet të revidohet, në atë list ka barnat të cilet janë relativisht shumë të vjetër, që në fakt të një kandale dhe generata e tretë e barnave, për fakt të ketë siguru se tonë ndeshëronë. Ajo është një, që është shumë e rëndësi. E dyta, si një kosisht, barnat të cilet për smundjet maligne, në fakt në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë, do të mund të bëhet tenderimi i disa barnave që për onkologji, për hematologji, për neurologji, edhe në psikiatri, do të jenë barna të cilet në një farforme, janë barna të generatës dytë edhe të tretë. Në këtë aspekt, se të konë aspektit, fondi është gjithmonë në levizje, pa marë parasysh se në qëtë se shifni kështu, jemi në një ndërtesë të vjetër, po gjithmonë kemi risi, në fakt kontratat të cilet jemi të i kemi bërë me shtëpit shëndetësore, një kosisht kontratat kemi lanë, në fakt kemi bërë kontratat 6 mujore me mjekët anë, mjekët stomatologa edhe mjekët gjinekolog, ku shpresojmë se në bashkëpunim për bashkët me mjekët do të mund të bëjmë një kontrat që do tjetë në dobi të pacientve, në fakt në dobi të siguruse. Një kosisht gjithmon në fakt edhe rritet mjetet që na i alokojmë për shërbime, si shërbimet ortopedike, mjetet ortopedike një nënanë, shërbimet për in vitro, jashtetit, gjithmonë nuk kemi kufizim, du me thanë, nevoja, sa tjetë nevoja, ne si fond, jemi të gatshëm
edhe tentojmë që gjithmonë që të mund të përgjigjemi obligimeve të cilët fondi i ka. Duhet edhe këtë të theksoj se në përgjithsi, çdo vjet fondi kur e kryen vitin, të ne realizimi nuk është 10-15%, po është 99.7-99.8%. Thotë, nëse nuk gavoj gjithë ato që keni planifikuar e realizoni, a i bëj ashtu? Absolut. Edhe gjithmonë e kemi parasysh që atje ku ka nevoj, atje ku punojnë, që ka rezultate, që metoda të reja, gjithmonë të stimulojmë që mjetet të arrisin buxhetet, njëkohësisht ju e dini se dhe kanë pambarësi menaxherët e spitaleve, që ata sigurisht din më mirë se si të menaxhojnë. Dua të theksoj se kemi sigurisht kemi pas rastin për shembull spitalit themi ginekologjik i Çajrit. E dini para 2-3 vjetëve çfarë diende ka qenë? Gjithkohës ka renovime aty. Nuk është vetëm ajo, ka në spitalit e Tovës, spitali... Pashtoni ju dhe ju lese vetëm edhe 5 minuta e kemi dirim fund, mund të sukseset edhe ndonjë problem, ju lutem. Në vazhdimësi të saj, po, unë edhe publikisht i falimderoj drejtorit, në kohën kur isha ushtrues detyre drejtor në spitalin e nefrologjisë, ju ka dhënë më tani që ato që i keni kërkuar mjete materiale, apo... Jo, duke parë punën që kam bërë, më ka dhënë dhe më ka ofruar ndihmë dhe mbështetje edhe financiare, po gjithmonë duke pas parasysh dhe më thonë të vullnetin dhe rezultatet për cilat kemi dëshmuar në procesin e menaxhimit. Më thonë, si përmendi edhe dretorin e Çajrit dhe kështu më radhë. Njerëzit cilat i ka vërejt, që kanë vërejt që janë duke menaxhuar dhe kanë vullnet dhe kërkojnë ndihmë, dretori mendoj që ku ka qëndruar. Dua edhe këtë të theksoj, se veçërisht në klinika dini, se ka shumë drejtor, nuk janë ndoshta shumë, po janë 5-6 drejtor të cilët menaxhojnë me klinikat. Se cili për tyne mund të them në formën e vetë jep maksimumin, që në një farë forme kjo të regon se në edini para 20 vjetëve nuk ka pas asë një mjekë në spitalin klinik në Antares, tani ka 7 drejtore, kështu më radhë, të cilët faktikisht edhe me sukses janë ndoshta ndër mjekët më të mirë të institucioneve të cilët ata i menaxhojnë. Rregull, nëse keni edhe ndonjë sukses që doni ta theksoni ju, se pastaj më mërmenja që shpresojmë se do jeni sërish të edhe do vendës ministrë, po pse ju edhe ministrë ndoshta do vini prapë vitin arshëm dhe do i tregoni të arriturat, apo ju edhe nga në citërsh më mërmenja që s'keni pasur ndonjë problem, as ju si përfaqësues të institucioneve, cili nuk keni pasur mundësi të asgjini, tani do me thënë e shkoa që shkurtimisht, nëse eventualisht keni problem, nëse ju, letë shkojmë edhe me mesajin në adres të para si gjitha shikuese të provitës, e pas taj pse jo edhe mjekve, kolegve të juve e kështu mëra, se kretë në fund jemi të emisionit. Shkur, diku, koha, besom një po. Janë më shumë gjërat cilës kemi arriti bëmë. Ne të në cekëm me ato që kemi arriti bëmë, naturisht që ka dhe shumë gjërat tira cilët nuk kemi arriti bëmë, një pjesë atyre për shak të pamundësis materiale, në objektive, dhe kuptohet një pjesë edhe për shkaqe subjektive, duke për në moment të caktuar mund të është mënduar që prioritet dhe t'i apim në një realizimit në një projekte tjetër, në krasim më atër përkjallekin që unë kam mëndu që duhet të bëjmë. Por, përse rritëm është një periud e shkurtur kohore, 6 mujore për të pasur edhe shumë suksese, për edhe për thënë që nuk arritëm të bëjmë të punë, cilët shumë punë nuk bëjmë edhe për 6 muaj. Nuk bëjmë edhe për 6 vjetë do punë, si që ceket edhe ju fjalla vjenë ndërtimi qendër klinik universitare. Por, prandaj jemi aty, që të tregojmë dhe të japim ato të gjithë mundin cilë ne mendojmë që duhet të japim, kurse janë të tjertë ata cilë dhe të ablesojmë pastaj sa kemi bërë, dhe atë duhet vazhdojmë ose jo. Unë duhet ju ndërprej, shkurtimisht i lutëm, se më veç duhet të përfundojmë. Shkurtimisht, për mua nuk vlenë, unë jam thuj se 4 vjetë,
edhe në një farë forme. Ju është da shumë që ka të bëni, po. Po, në një farë forme. Sa keni edhe, tani? Po, ato vet, e din edhe qytetarët, a veçërisht e din menagerët e spitaleve. Një kosisht duhet të them se normalisht sfidat gjithmonë janë të prezente, ne jemi aty për të zgjedhë. Normalisht se nuk kryhet një kapitull me asë me Orhan Ramadhani, me asë me Asim Musën, sigurisht edhe për tjere që do të vinë, po një jam me përgjithsim matë madhe, po e them, se detyren të cilën ne e kanë dhanë, tentojmë maksimalisht korekt, profesionalisht, që ta kryhet. Sigurisht se gjithmon ka hapsirë për diçka matë mirë, po ne matë miren edhe matë fuqishmen për vete se japa. Shpresoj se gjitha të mira do i presim edhe në 2019, nga që ne do jemi këtu, prapë, sigurisht. Nëse ju sonte për planet, do ju vizitojmë dhe do ju ftojmë sërish që të nga tregoni se qëfar po punoni në 2019. Ishte knasi që kemë në studio, ju faleminderit që ndatë ko, në nderuat e rëdhët sonte me rastin e emisionit të fundit për këtë vit, dhe shpresoj se sërish do të bashkëpunojmë edhe në 2019. Faleminderit për respektin. Faleminderit. Ja, pra shikues të ndëruar, kaq edhe për këtë emision, me shpresë se patët çfarë të ndiqni gjatë 2018-ës, ndoshta edhe ju keni vërejtje në adresë tonën, por ne jemi të hapur gjithnjë, sidomos kur e keni parasysh faktin se është edhe emision kontaktiv, mund t'i parashtroni edhe t'i regjistroni edhe vërejtjet e juaja në adresë tonën. Dhe me shpresë se do të bashkëpunojmë edhe 2019-ën, unë ju dëshiroj para se gjithas shëndet, se si që tëtë populli pastaj tjerat vinë vetë. Pra ju faleminderit, shifemi nëse nuk gaboj më 7 janar, por me emision të realizuar në teren, më sakt me rastin e jubileu të 55 të kirurgjisë tetovës. Deri atëherë mirëmbeçi dhe shpresoj edhe njerë në bashkëpunim edhe në vitin 2019.